Përshëndetje, jemi në podcast, jemi në radar, ditën e sotme do të fokusohemi te historia. Shumë shpesh ajo na fshihet, por ka edhe persona atvedashës që e duan shumë vendin tonë, që përpiqen me mish dhe me shpirt që ta zbërthejnë ato në çdo hall, madje duke konsumuar orë të tepëra, studime të tepërta, po ashtu edhe shëtitje dhe shtegtime nga zona nga më të ndryshmet ku ka histori dhe gjurmëtonat një ndër ta, që kam nderin ta kem në një lidhje direkte nga Italia, është edhe profesor siç e quaj unë, zoti Alban Kraja. Zoti Kraja, shumë faleminderit që jeni me ne. Faleminderit juve për ftesën. Shpeshherë përpiqet që të na fshehin atë që ne jemi, por ju e zbuloni në një formë apo në një formë tjetër. Ne kemi një histori shumë të madhe, dashur Mario, aq të madhe sa krijohet ideja që një popull relativisht i vogël që jemi ne sot është e pamundur që ta përfaqësoj gjithë të histori të madhe, dhe kjo krijohet shumë herë në atë subkonsciencën tonë personale të ne shqiptarëve, por edhe tek të huaj. Pasi ato harrojnë gjën më kryesore, që është që ne dikur ishim një popull i madh, ishim një popull që banonim pothuajse pjesën më të madhe të Europës në antikitet. Dhe kjo bën që ne pas të kurrjes o të kurrim si popull dhe mbjetuam aq sa jemi sot në territoret që dim ne të Shqipërisë etnike të sotme, por u të kurr populli, u të kurr atë jon, por nuk u të kurr historia. Historia mbeti ajo që ishte historia jon e madhe. Por fatkeqësisht ajo shumë herë është fshehur qëllimisht nga të huajt, është përvetësuar ajo shpeshherë nga fqinjët tanë, por kjo ka ndodhur për fat të keq në dakordsi shumë herë dhe me institucionet tona, të cilat ishin të lindura si institucione për të bërë të kundërtën, për të bërë nxjerrjen në dritë të asaj që më të mirën kemi ne nga historia jonë. Unë duhet të kujtoj diçka, që nëse historia e një populli fshihet apo tjetërsohet qëllimisht, ajo përbën një vepër penale në fushën jo vetëm kombëtare, por dhe atë internacionale. Prandaj ne jemi duke vënë në jetë dhe një projekt që përmes fakteve të reja, risive që ne kemi gjetur, pasi historia e kujtoj nuk është një shkencë eksakte, e cila mbetën ajo që është shkruar këtu e 100 vite apo këtu e 1000 vite. Historia është një shkencë që evolon në bazë të zbulimeve të reja, në bazë të zbulimeve arkeologjike, por dhe ato arkivore, në bazë të shkrimeve antike që deshifrohen sot ekskluzivisht me shqipen dhe mas një gjuhë tjetër, të cilat për shefrit kanë qëndruar të pakuptueshme dhe të papërkthyeshme, dhe në bazë të gjithë këtyre hulumtimeve të reja, ne kemi arritur në konkluzion që historia jonë është të fshehur dhe qëllimisht është vjedhur nga fqinjët tanë, dhe këtë kanë kryer me komplicitetin e shumë figurave që ne i kemi mbajtur për historian shqiptar apo për akademik shqiptar. Dhe do përparojmë, pastaj kemi dhe 2 studio legale që na ndjekin këtë çështje dhe do avancojmë kur të jetë momenti i duhur, dhe një kërkesë që është kërkesë për të riparë edhe një herë historinë e vërtet të shqiptarëve në gjithë trojet ku ato banojnë. Dhe e përsëris, kjo përbën, pra tjetërsimi i historisë, vjedhja saj, fshehja saj qëllimshme, përbën një vepër penale qoftë në rrafshin kombëtar, por dhe atë ndërkombëtar. Për të ardhur pastaj tek historia jonë e jashtëzakonshme dhe për arsyet pse është vjedhur, pse është mshehur mbi të gjitha, unë duhet kujtoj një historian, një politikan dhe një senator romak të shekullit të parë para Krishtit, i cili ishte një bashkohës i të famshëm Ciceron. Ai ishte Gaio Salustio. Gaio Salustio ishte një historian i jashtëzakonshëm, si thash, një politikan, një senator, dhe në ato, si thua, teoritë e tija më të famshme është ajo që ai që shkruan mbi historinë e vërtet, ai që shkruan mbi një personazh historik që ka bërë një epokë dhe nxjerr atë nga humbëtira, nga harresa, nga fshehja, vlen po aq sa ai që ka kryer këtë akt të madh si njeri i jashtëzakonshëm që ishte në momentin kur ai e kreu atë. Pra të imagjinojmë rolin e madh që ka një historian apo një akademik apo një ndjekës i historisë, një studiues i historisë
për të lënë më të mirën dhe për të nxjerrë në drejt atë që është historia vërtet e popullit të tij, e kombit të tij. Historia jonë është shehur qëllimisht për aspektin sepse ne jemi populli në mënyrë të padiskutueshme gjenezë e kontinentit tonë. Jemi populli, gjenezë është një fjalë puro i lirë sepse ka shumë që sot ngatrohen duke konsideruar fjalët që ne kujtojmë, sepse ato gjuhëtarët tanë me në kry Qabejnë dhe shumë të tjerë pasues të tij fatkeqësisht kanë punuar jo si duhet për atë dhëun tonë, pasi na kanë mbushur mendjen për dekada që ne kemi kuazime, kemi arabizma, turqizma, greqizma, serbizma, gjithë izmat e botës, por në fakt është e kundërta dhe fjala gjenezë është një produkt që është në rrëj në filles të gjërave, që është pra gjën e zë, pra gjën e gjen dhe e zë, pra zë për të parën herë në themel diçka. Prandaj e përsëris në gjuhën korrekte i lire shqipe, ne jemi popull gjenez, pra jemi popull bazë i Europës, pas jemi popullin më antik i saj. Dhe sigurisht kemi gjuhën më të vjetër në kontinentin tonë, dhe në bazën gjuhësore shqipe, pra në çdo gjuhë indo-europiane, gjen shenja, gjen një farë boshti fillestar, iniciator të asaj gjuhe, sepse kjo tashmë është në sy të gjithëve që njohin gjuhët e huaja, por dhe të gjuhëtarëve sot europian që po studiojnë thellësisht çështjen e gjuhës shqipe, pasi kanë filluar ta konsiderojnë bazë atyre hulumtime që ne bëjmë, ne i dërgojmë gjithmonë akademive në të gjithë Evropën, instituteve të gjuhësisë në mbar Europën dhe në tej madje, duke kërkuar që t'i sensibilizojmë dhe t'ju mbushim mendjen me fakte atyre që ne nuk jemi një gjuhë e formatsuar mbas shekullit të 5 mas Krishtit, siç e aprovon sot fatkeqësisht akademia jonë, e cila e ka nxjerrë gjuhën shqipe, një gjuhë të formatsuar mbas shekullit të 5 mas Krishtit, pra një gjuhë paga shumë mesjetare, por ne kemi arritur përmes këtyre fakte të bindim pra figurat të shquara të gjuhësisë evropiane, aq sa një ndër shtetet miq që kemi ne, që është Zvicra, kohët e fundit ka lënë, që nuk është një mister takshmë, ka lënë fondin e parë për 1 milion franga zvicerane për të nxjerrë në dritë atë lidhjen historike të gjuhës shqipe në bazë të gjuhëve, të gjitha gjuhëve indo-europiane. Jemi vetë një gjuhë që kemi mbi 3 fjalë njërokshe, gjitha emërimet e pjesëve të trupit, të mjeteve rrethanore, të natyrës, ne kemi njërokshe, duke filluar jam vetëm sa shembuj, punë, gojë, buzë, vesh, dorë, gisht, trup, kam, apo fush, det, lum, mal, pra gjitha janë shpellë, pra janë gjitha që janë rrethanoret, ujë, bukë, e tjerë, janë gjitha ato fjalët më kryesore, më të përdorshme, ato fjalët fillestare janë njërokshe dhe këtë e ka gjuha shqipe si asnjë gjuhë tjetër në gjithë gjuhët indo-europiane. Pra, këto janë dy arsyet kryesore që janë munduar mbi të gjitha fshit tan ta sabotojnë forcisht shqipen, pasi shqiptarët janë vjedhur nga territoret e tyre në radhë të parë, pasi ne dimë që atë gjenocid që kanë bërë fqinjët tanë fatkeqësisht në mënyrë të vazhdueshme, sidomos në shekujt e fundit, kundër popullit shqiptar. Atë e bën serbët, që nga zona e Nishit, e sipër Nishit, nga Bolla Kuqe e më poshtë, duke i zradikuar, duke nxjerrë nga shtëpitë e tyre me qindra, me mijëra fshatra dhe qytete që ishin ekskluzivisht të banuar nga shqiptarët, atë bën fatkeqësisht fqinjët tanë jugor, grekët e sotëm, të cilët e bën aktin e fundit më barbar që e bën kundër popullsisë qame, të cilët ndaj të cilës ushtruan një gjenocid të vërtet e të trisht, të cilin akoma sot vazhdojnë dhe mohojnë. Pastaj një gjenocid mbi popullin ton ka bërë Perandoria Otomane, të cilët është shumë gabim kur kemi iluzione që ne drejtuam, ne bëm, ne krijuam asgjë në periudhën e Perandorisë Otomane. Mjafton të kujtojmë faktin që Perandoria Otomane në rreth 5 shekuj që ka pasur të kushtuar Shqipërinë, i ka shkaktuar një humbje në popullsi shqiptarëve mbi 5 milion banor. Pra në hark të këtyre 5 shekujve gati shqiptarët
që kanë humbur jetën për arsye të konflikteve të vazhdueshme për Mbretërinë Otomane janë mbi 5 milion. Dhe të kujtojmë që ne ishim të vetmit që vazhdonin në mënyrë të përsëritur të bënim qëndres mbas heroit ton kombëtar të lavdishëm Gjergj Kastriotit Skënderbeut dhe kemi bërë rreth 1314 përplasje dhe betejë të mëdha, betejë të mëdha, revoltë të mëdha, kryengritje të mëdha, kemi bërë plot 109 kryengritje gjatë periudhës së pushtimit otoman. Ndërkohë të gjithë vendet e tjera të Ballkanit, të gjithë popujt e tjerë të Ballkanit të sotëm, të gatishëm dhe të lirit të dikurshëm, nuk kanë bërë as sa 1/3 e gjithë atyre që kemi bërë ne në aspektin e kryengritjeve që janë 108. Por nuk kanë bërë as 1/100 e përplasjeve, pra përplasjeve që bën nga herë dhe një fshat u rebelonte dhe u çonte i gjithë në këmbë dhe pastaj shtypnin me forcën e armëve duke vrarë burra, gra dhe pleqe fëmijë. Pra ato kanë bërë, të kujtojmë fshirët tanë kanë bërë për fshirë otomanët dhe fshirët verior dhe ato jugor kanë bërë piramida me kafka të gjyshrave tanë. Ne nuk i kemi prekur kur me dorë. Ne kemi pasur mundësi të akmerremi, të bënim dhe ne atë gjenocidin tonë. Por ne jemi populli bazës, jemi populli gjenezës. Është e pamundur që ne të bëjmë tek populli tjera atë që ato kanë bërë tek ne. Dhe këtë na kanë marrë fatkeqësisht për dobësi. Në vend që ta merrin si një meritë e madhe e popullit tonë, të merrin si dobësi. Ndaj ata kanë kërkuar gjithmonë të na fshejnë historinë. Të na fshejnë historinë dhe të na vjellin. Na tjetërsojnë historinë. Sepse shqiptari po njohi historinë e vërtet, ashtu siç e njoh unë, siç e njeh ti dashur Mario, siç e njeh një pjesë e shqiptarëve, shqiptarët do të ishin gjithë krenar, por fatkeqësisht shumica nuk e njohin historinë e vet, nuk e njohin sepse e kanë fshehur qëllimisht, nuk kanë qenë në mundësi që ta njohin historinë e vet, ndaj shumë prej bashkëkombëve tanë, bashkëdhetarëve tanë, dalë një konkluzion, jo, ne nuk do bëhemi kurrë, ne urrejmë njëri tjetrin, nuk duam njëri tjetrin, nuk është e vërtet as pak, pasi ne jemi një popull vital që duam shumë njëri tjetrin, ne bashkohemi në kauza të veçanta njëri me tjetrin, në moment të vështirësie ne i gjendemi pranë njëri tjetrit, ne jemi të lidhur njëri me tjetrin. Këtë e fakton lidhja që shqiptarët kanë në diasporë gjithandej, por e fakton dhe ajo që sot shqiptarët protestojnë pa hyrë në aspektin politik të saj, fakti që mblidhen shqiptarët në mënyrë vullnetare, të reja dhe bashkohen për një qëllim. Ato duhen kuptuar si një virtyt i shqiptarit që në rast rreziku, në rast kur e shikon të drejtë, të lidhet njëri me tjetrin, të afrohen njëri me tjetrin, ato gjithmonë bashkohen dhe krijojnë grupim. Dhe këtë të kanë ditur shumë mirë fshirët tanë. Prandaj janë munduar gjithmonë të bëjnë atë politikën e vjetër romake, që ishte dividi et impera, që ishte për qa e sundo. Atë kanë kërkuar ta bëjnë përmes feve, atë kanë kërkuar ta bëjnë përmes krahinave, atë kanë kërkuar ta bëjnë midis veriut dhe jugut, por nuk kanë arritur asnjëherë me sukses. Por ama ka akoma tendenca të sotme për të futur përçarin. Por një shqiptar i mirë, një shqiptar që vërtet e quhen vetin shqiptar, përpara se të jetë musliman, katolik, ortodoks apo i fe tjetër, përpara se të jetë verior apo jugor, përpara se të jetë një parti apo tjetër, është forcisht shqiptar. Në qoftë se një shqiptar i mirë e quhen vetin përpara gjithave shqiptar, atëherë është diçka tjetër në krahasim me ato që përqahen dhe pastaj sundohen nga të huajt, por dhe nga politikan pastaj pavarësisht nga asnjëri të një klasë politike që kërkon gjithmonë të fusë ndasi mes shqiptarëve për t'i komanduar ato, për t'i sjellur sipas terezisë së tyre të momentit. Ndaj ne duhet të kemi parasysh që të qenë shqiptar nuk është një zgjedhje jone. Të qenë shqiptar është një luti e Zotit, na ka dhënë Zoti, na ka dhënë Perëndia, na kanë trashëguar të parë, na kanë trashëguar gjyshrat dhe stërgjyshrat tanë, të gjuhë që ne flasim na ka dhënë Zoti lumti, na ka dhënë gjithë ajo e kaluara jonë e lavdishme që kemi pasur. Ndërsa fet kanë hyrë, kanë dalë, kanë lëvizur në Shqipëri, dikush është konvertuar në një fe apo një tjetër, dhe feja është diçka personale, apo zgjedhja politike është diçka personale, që është që ti vetë sot, se dikur u impunua me forcë, por sot mund të zgjedhësh fenë që don, mund të zgjedhësh politikën që don, mund të zgjedhësh qytetin për të jetuar ku don, por nuk mund të zgjedhësh një gjë që ta ka dhënë Zoti, që është përkatësia jote etnike. Ndaj ne i duhet ta mbajmë fort, sepse është parësore, është number one, është e para gjë në mënyrë absolute. Atë dheu jonë,
Shqipëria jonë, shqiptarizmi jonë, ashtu siç mundojnë sot të krijojnë një kom kosovar që nuk ekziston, pasi nuk ka një popull kosovar, ka një popull shqiptar që jeton sot në Dardaninë e atëhershme, që ka emrin sot Kosovë. Ashtu që nuk ka kosovar në luginën e Preshevës, po janë shqiptar në luginën e Preshevës. Apo ato të Pazarit të Ri, janë shqiptar në Pazarin e Ri. Apo të Deçamërisë, të Pargës, të Paramithis, i ka parë me sytë e mi që flasin akoma, me ndrojtje flasin shqipen, por e flasin akoma. Ato janë shqiptar, arvanitasit janë shqiptar, nuk ka lidhje fare ajo se si quajnë ato. Le ti quajnë si dojnë ato, unë me flas shpesh dhe me arbreshën. Le ti emrojnë si të duan, ato brenda janë, po që e lidh një popull? E lidhin dy gjëra kryesore. Nuk e lidh territori, sepse territori mund të jetë dhe mix, mund të jetë që ka dhe ardhje të popullsive të tjera. Po dy gjëra e lidhin një popull. E lidh gjuha që është themelore dhe një gjë tjetër themelore është DNA-ja e tij. Pra ne kemi qoftë me arvanitasit, qoftë me arbreshët, qoftë me shqiptarët e Pazarit të Ri, qoftë ato të Bujanovcit, qoftë me shqiptarët e Kosovës, të Iliridës që sot gjendet në Maqedoni, e tjerë të Malit të Zi, si shqiptarët e Ulqinit, e gjithë trembave shqiptare. Pra që na lidh gjithë ne? Na lidh gjaku, pra DNA-ja dhe gjuha. Pra këto dy janë faktorët kryesorë që nuk ndrojnë kurrë, pavarësisht se ku jeton ti, pavarësisht se kush shpërngulesh. Pra këto dy gjëra na bashkojnë dhe ne shqiptarët i mbajmë fort. Ne kemi gjuhën, siç e thash, më të vjetër të kontinentit, ajo gjuhë që ka ato fjalë një rrokshe, ajo gjuhë që shkruhej një herë një kohë me alfabetin që sot të transformuar e kanë marrë grekët, e kanë marrë nga perandoria bizantine, të cilën e futi atë alfabet, e rifuti edhe një herë një shqiptar i madh që ishte Konstantin i Madh, i cili themeloi në atë kohë dhe kryeqytetin e perandorisë lindore, që ishte perandorisë iliro-romake me kryeqytet Konstantinopolin, apo sot Stambollin e sotëm. Pra, me atë gjuhë shkruaj, me atë alfabet shkruaj, me atë ABC shkruaj, që ishte ABC-ja e pellazgëve tanë. Dhe shkrimet që janë dhe ato të Ribesës që i kemi përmendur edhe herë tjera, e tregojnë më së miri. Janë shkrimet të shekullit të 4 para Krishtit të përkthyera me shqipen e shekullit të 20, që tregon që shqipja shkruaj shumë në lashësi. Por fakti është që ne kur në 1908 na imponuan që ta braktisnin atë alfabet, që ishte alfabeti i pellazgëve, ne gabuam, sepse ne duhet të kishim mbajtur si një vend që gjendeshin gjithmonë midis lindjes dhe perëndimit, midis dy perandorive të mëdha që ishte ajo e lindjes dhe e perëndimit. Ne duhet të mbanim që të dy alfabetet që ishin alfabetët tanë, ishin ABC-t tana, të mbanim atë që ishte iliro-latin që e përdorim dhe sot, alfabetin iliro-latin të sotëm, dhe atë pellazgo-iliro Macedon dhe Pirot që ishte alfabeti që humbëm me fjalë dhe pastaj na morën fshirë tanë që është ai pellazgjik. Pra, në këtë kontekst, duke ditur fshirë tanë që kemi këto lundit të Zotit, pra kemi një popull që lidhemi shumë njëri me tjetrin. Jemi një popull që kur vinte Edi Duran, apo ato që do të dalin kufit në ato gjithë njerëzit me të shuar që kanë lëvizur nëpër territorin shqiptar, i pyesnin dhe ato përgjigjen e kishin gjithmonë, ndërsa fshirët tanë i thonin me përkatësi fetare, e quanin vetin në bazë të përkatësisë fetare, shqiptarët thonin jam shqiptar, pavarësisht atij dallim fetar që ishte kret i dorës së dytë apo të tretë. Pra përpara gjithëve ishte shqiptar. Ndaj këtë nuk na harrojmë fshirët tanë. Dhe kjo është ajo që i tremb ato. Identiteti i fortë që kemi ne. Pasi identiteti jonë i ka rrënë thellë në antikitet, i ka rrënë thellë në fillimet e njerëzimit në këtë kontinent. Ndaj, janë munduar gjithmonë ta fshehin, ta vjedhin, na grabisin historinë tonë, siç e thash, me komplicitetin e bashkëpajësinë e autoriteteve tona, qoftë shtetërore, qoftë qeveritare, qoftë akademike. Të kujtoj një fakt që është shumë interesant. Ne, kur ishim në vitet 80, para vitet 80, diktatori jonë bëri një libër që quhej Me Stalinin. Në kujtimet e tij ai tregon që kur ishte në Moskë, pra Enver Hoxha që u takua me Stalinin, ai shkoi i ngazëllyer shoku Stalin dhe i tha: "Shiko shoku Stalin, kam zbuluar përmes historianëve tan ato që shkruajnë dhe sot historinë, atë akademi që e themeluan slavët, të kujtojmë që slavët e themeluan akademinë, pra rusë, jugoslavët e themeluan akademinë shqiptare me një qëllim, që të varrosnin
procesin gjusor të gjusme antike të Europës dhe të varrosin historinë tonë. Ja kanë dalur deri diku në mënyrë zyrtare. Për fat të mirë Shqipëria u hap dhe arritëm që të hulumtojmë në ato arkiva që ato se kanë bërë kurrë që e kishin për detyrë dhe paguheshin ta bënin. Ndaj kthehen përsëri tek ajo që i kërkon në atë kohë diktatori jon, i kërkon diktatorit rus sovjetik Stalin. I thotë, më ka thënë historianët tanë që këtu tek ju është një shtet që quhet Albania në Kaukaz. Dhe sipas historianëve tanë, shoku Stalin, ne kemi një lidhje të ngushtë, ne jemi dy popull vëllezër, e kemi prejardhje nga ju, pra ne jemi nga atje. Dhe shoku Stalin tha, mori shumë seriozisht këtë që i thashta dhe të nesmen fatkeqësisht më dha një lajm të trisht. Historianët e tij i kishin dhënë një përgjigje të prerë, që Albania Kaukazit me Albaninë e sotme të Ballkanit të sotëm të Ilirisë e dikurshme nuk kanë të bëjnë njëra me tjetrën. Dhe kjo më trishtoi, thotë, në librin e tij me Stalinin, dhe kjo më trishtoi pafundësisht, pasi e kuptova që s'kishim të bënim me djalë me Kaukazit e shokut Stalin. Pra imagjinojmë tendencën që kishte në atë kohë për ta varrosur historinë tonë dhe për ta nxjerrë Kaukazik. Pikërisht ajo që kërkonin gjithmonë shqiptarët, ishin grekët dhe serbët që shtynin gjithmonë në këtë drejtim. Në mënyrë absolutisht të pabazuar në asnjë dokument historik, ato gjithmonë zgjedhin pretezën që ne jemi nga Kaukazi. Por një gjë e tillë vazhdoi dhe më tej, u bë kongresi i 72-shit, varrosën dialektin grek. Dialekti grek është dialekti më arkaik, më i vjetër, pjesa më e vjetër e gjuhës së sotme shqipe. Dy dialektet kryesorë dhe pastaj janë nën dialektet ne e dim që janë dialekti grek dhe dialekti tosk. Janë që të dy motra e vlla, apo dy vëllezër, apo dy motra që çojnë përpara gjuhën tonë që është unike në Europë. Por duke hequr komponentin më arkaik që ka, më të vjetër që ka atë grek, duke hequr paskajorën gjuhës shqipe, ato kërkuan ta vrasin gjuhën shqipe. Dhe pothuajse arritën, por sot pavarësisht se ato në anë de jure e zorën menjan dialektin grek dhe paskajorën dhe shumë gjëra të tjera, sot ajo përsëri po hyn në gjuhën shqipe, pasi është një komponent i domosdoshëm i gjuhës shqipe. Unë të kujtoj një aspekt të përkthimit të Iliadës dhe Odisesë nga profesori ndjer që ishte John Shlaku. Ai pasi kishte bërë atë përkthimin e Iliadës dhe Odisesë, më tha shprehmisht, Alban tha, përktheva nga shqipja vjetër në shqipen e sotme Iliadën dhe Odisesën. Me falë tha. Të jemi sinqert, përktheva nga grekinishtja vjetër në shqipen e sotme moderne Iliadën dhe Odisesën. Pra imagjinojmë atë komponentin e fortë të vjetërsisë të gjuhës greke, e cila fatkeqësisht u la qëllimisht në 72-shin jashtë gjuhës shqipe, gjë e cila sot duhet të mbahet gjuha e unifikuar, por duhet përmirësuar duke futur edhe një herë komponentin grek aty ku e meriton, aty ku e ka vendin, brenda gjuhës të sotme shqipe. Më vonë kemi një tendencë tjetër të zëvendësuesit të diktatorit të parë që ishte diktatori tjetër, që ishte Ramizaria. Ai qohet një ditë të bukur për diell dhe na bën një libër dy popuj miq për t'u ulur, për t'u servilosur fëmijëve tan jugor grekëve në atë kohë. Ishte diçka, pasi Shqipëria kishte probleme ekonomike, dim si ishte, dhe ai bëri këtë libër, që është një libër këmbë kry, është një libër thjesht reaksionar, absolutisht i pa bazuar në fakte historike, pasi ne nuk kemi qenë asnjëherë popull miq me to, sepse ato nuk ishin si popull, nuk ekzistonin si popull. Ato krijuan në vitin 1821 e mrapa. Po, ai mund thonte, jo dy popull miq, por dy popull, dy grupime vëllezër mes shqiptarëve të Shqipërisë dhe atyre arvanitës të Greqisë, kjo po. Por jo dy popull miq, sepse ne nuk kemi qenë kurrë miq. Ne ato që në moment që janë themeluar si shtet, ato vetëm na kanë sulmuar, kanë persekutuar arvanitas, i parësi të kujtojmë që ato o i burgosën, ato që bën lirin, që fituan lirin e atij shteti, që nuk bënën në asnjë mënyrë një revolucion grek, të ne duhet ta harrojmë, sepse edhe kjo është një komponent shumë negativ që na kanë futur ne në historiografinë tonë, që shqiptarët e arvanitas bën revolucion grek. Ato s'kan bërë fare revolucion grek, pasi fjala Greqi nuk ekzistonte në kontekstin shtetëror. Pra nuk ishte një program, nuk ishte një projekt të një shteti grek. Ato luftonin gjithsecili për atë zonën e vet, krajinën e vet, qytetin e vet. Kolokotroni ishte një ndër më potentët e zonës së Peloponesit.
Ai luftonte vetëm për atë zonën e Peloponesit, nuk kishte asnjë bashkërendim me të tjerët, pasi gjithsecili kufizoi në atë zonën lokale. Përse luftonin ato? Ato luftonin për arbrin, pasi në aty arbri ishte, sepse ishte banuar nga shqiptarët, ti quaj arvanitës, ato ishin shqiptarë, flisnin quhen që flasun dhe ti. Pra ne ishim njëti popull. Dhe shumë vonë në ndanë pastaj në disa ndej dhe disa këndej. Pra ato luftonin për zonën e tyre. Dhe kur ato filluan të luftojnë njëri për zonën e vet, tjetri për zonën e vet, sepse urrejnë, kishin një armik të përbashkët, ishin otomanët, ishin të padëshirueshëm, nuk i donin t'i largonin. Dhe në atë moment ato filluan të luftojnë për zonën e tyre. Ashtu ka bërë Marko Boqari për Suljotët, i cili dim bëri dhe atë fjalorin për të ndihmuar Suljotët që të kuptonin diçka nga greqishtja, pasi nga gjua e romejve, pasi nuk ishte greqishtja që pretendojmë ne, ajo helenishtja dibushme, po ishte gjua e romejve, për të kuptuar me to, sepse kishte prej atyre që kur shkonin për ca zona ku ishin romej, nuk arrin që t'i kuptonin, pasi ishin shqiptar. Okej? Dhe pra këto gjëra, këto ndasi, ato i bën qëllimisht, duke futur pra dhe përmes këtij libri Dy popuj miq, që mua nuk më rezulton nga ana historike. Pasi ta kuptojmë që nga ana historike grekët kanë lindur në vitin 1821 mrapa. E dim që formacioni i parë u quajt Shqipëria e Re, por nga 1821 mrapa pastaj gradualisht filluan dhe krijuan edhe shtetin, sepse i shkonin, siç thot Dimo. Dimos është një historian i tyre, nuk e thot Albani, thot Dimos. Edhe thot që ato filluan duke ardhur Goethe, filluan duke ardhur gjithë ato romantik shkrimtarët, filozofët, artistët, të situash gjithë figurat e shquara evropiane të shekullit 19, duke na ardhur në Greqi dhe duke na thënë, shiko, ju jeni ato stornipat e historianëve, e shkrimtarëve, e poetëve, gjithëve të lagshisë helene. Pra, kur i thanë për Platonin, i thanë ato hezituan, ato fshatarë duke dinë kush ishte, shku në Athinë dhe thanë po tjetër gjë. Thanë për Platonin nëse ju im fare. Pra ato kishin shkutur tërësisht nga kaluara, sepse dim që qytetërimi helen arriti deri në shekullin 2-3 mas Krishtit, pasi nuk ishte një popull, po ishte një qytetërim që zgjati rreth 6 shekuj, 7 shekuj dhe ushtrua tërësisht në shekullin 2-3 mas Krishtit dhe këtej. Pra nuk kishte ndonjë komponent që ta mbante gjallë atë flaken, si thosh, të atij qytetërimi që ato pretendonin. Por këto arritën t'i bindin, pasi ishin figurat e shquara që ju futën në kohë. Ashtu siç bëri dhe mbreti Otto. E thet Veremis këtë. Veremis është një historian i shquar, grek dhe ky, dhe thotë që kur kaloi nëpër rrugët e Athinës mbreti Otto, i Gjermani Otto, mbreti i Greqisë që ja sollën evropianët në Greqi, ai dëgjoi duke folur shqip ato dhe tha, "Ua, sa e bukur që nga kjo greqishtja e lashtë, që nga kjo helenishtja e jashtëzakonshme, ta dëgjojmë që." I thanë ato shkelqësi, nuk është greqisht e lashtë, por kjo është gjuhë shqipe. Janë arvanitës ato. Pra e kuptojmë se sa ishte e shpërndar gjuha shqipe. Kudo, në çdo kënd të asaj që ne se quhen Greqi. Ne nuk kemi asnjë pretendim ndaj askujt, nuk duam as territorin askujt, por duam që drejta historike e popullit ton të dalë në dritë dhe duam që ato të ndalen me këtë shovinizëm që vazhdon dhe sot, pasi është e trishtueshme që vazhdojmë sot të shohim nëpër rrugët e Shqipërisë së Jugut të tundet para hundëve flamuri Borjo Epirit, është diçka e patolerueshme, apo të mbushur me varreza ushtarësh të paqen sepse kanë vjellur eshtrat e të vdekurve shqiptarë në Kosinë e andej e këtej e dim se si kanë ndodhur, të ngrejnë në bustet e Mitsotakis e figurave të tjera të padëshiruara, e gjitha këto gjëra, apo të shkruajnë kartelat rrugore, ato sejalistike, pra gjitha me në dy gjuhë dhe në vende ku s'ka minoritet as pak, pra janë gjëra të patolerueshme, të pakëndshme, ose të bëjnë po të njëjtën gjë në vendin e tyre. Dhe ne, duke pasur parasysh, sepse atje ka shumë akoma shqipfolës, të kthejmë dhe atje tabelat që të shkruhen dy gjuhësh, të çojmë dhe atje ca varre në tokën e tyre, të parëve të tyre, të ca çantëve që i kanë vrarë dhe i kanë nxjerrë me forcë nga territori i tyre, pra të bëjmë një reciprocitet. Pa reciprocitet nuk vlen këto gjëra. Dhe kjo gjë rrezikshme me varrezat e ushtarëve të paqen, që gjithsesi edhe ato pak që kanë rënë në tokën tonë kanë qenë ushtar pushtues dhe nuk mund t'i nxjerrim dhe t'i bëjmë heroj në tokën tonë pasi erdhën për të pushtuar, e njëjta gjë rrezikon të verifikohet dhe në veri të Shqipërisë tash. Me ato lojrat e konsullatave të reja që do hapen në Shkodër, që e dim të gjithë që nuk ka asnjë justifikim për të bërë gjë e tillë në Shkodër, përveç se të legjitimohet
një dëshirë vjetër e tyre për të pas një dalje një ditë të ardhme në Adriatik apo për të mbushur edhe veriun e Shqipërisë me varreza ushtarësh të rënë, duke kërkuar që të pushtonin Shkodrën dhe veriun e Shqipërisë. Pra gjitha këto gjëra të përfshirë, pra fillume që në kohën e diktatorit kur donte të nxirrte nga Kaukazi, atë të Alis që vazhdoi procesin e tij, atë të Akademisë së Shkencave që u krijuan nga slavët me një mision historik për të varrosur gjuhën shqipe dhe historinë shqipe, deri në ditët e sotme kur këto politikanë të 35 viteve, unë nuk bëj politikë sepse politika është ajo që nuk e dëshiroj, por ne jemi detyruar, i thirrur në këtë kaos patriotike që të demaskoj këdo që kërkon të mbush Shqipërinë përsëris prapë me popull të tjerë dhe të nxjisë një emigracion kolosal të shqiptarëve drejt perëndimit, të zbras Shqipërinë nga shqiptarët dhe ta mbushin me raca të tjera, me popull të tjerë për të kryer një zhvendësim etnik. Pra, prandaj jemi detyruar që të denoncoj sa herë që mundem padrejtësitë që janë bërë shqiptarëve nga fëmijët e vet, nga gjithë ato që e kanë sulmuar, por dhe nga vetë ato që kanë udhëhequr fatkeqësisht Shqipërinë dhe kanë pasur mundësinë që të vejnë ministra që duan atë dhënë e tyre, të vejnë ministra që kërkojnë veprat e artit kudo në botë. Ne kemi mbi 13.000 vepra arti që janë zhdukur nga nën toka dhe mbi toka shqiptare. Dhe gjenden sot dhe në shumë muze. Unë i kam parë me sytë e mi që nga i Londrës deri tek Louvre, në Beograd, në Pirej, në Stamboll, ke gjithë këto vepra arti që janë të shqiptarëve, janë pasuri e tyre dhe asnjë ministër nuk interesohet që të shkojë dhe të kërkojë këto. Apo veprave pa fund që janë sot dhe në Shqipëri dhe që etiketohen të qytetërimit dhe të faturimit helen, pa qenë e vërtet. Apo çështjet si Butrinti, ku në opuskullot e Butrintit, në flet palosjet e Butrintit, lexohet që ai është një qytet i qytetërimit helen, romak, venecian dhe as gjëkundi i lirë. Pra janë gjëra të qëllimshme të keqdashse, apo në Apolloni, kur kemi një qytet ku ka studiuar dhe kanë gjizur idenë në themelimin të perandorisë romake, pra nga Republikë e kthejnë në perandori Otavian Augusto. Otaviani ishte student në Akademinë e Apollonisë, pra ishte një qytet i lirë, i jashtëzakonshëm, që kishte një akademi i lirë, ku ai janë dokumentat në Vatikan që e vërtetojnë që ai ka studiuar në akademi i lirë atje. Ndaj gjithë pretendimet e tjera janë të gabuara. Ne kemi edhe mbas asaj kemi shumë gjëra të tjera për të arritur deri tek heroi jon kombëtar, kur marrin korrajin që ta mbulojnë me çarçaf heroi ton kombëtar apo të zhdukin bustin e tij kur vjen çdo lloj mamaluku në Shqipëri. Pra këto janë gjëra keqdashse, të cilat kanë bërë që historia jon të fundoset, sepse duke i hequr historinë shqiptarit i heq identitetin. Duke hequr identitetin i heq moralitetin. Dhe pa moralitet shqiptari ndihet i zbrazët. Ndihet që të thoj, po ky vend nuk bëhet kur. Pse nuk bëhet ai vend kur? Ai bëhet që ç'kemi të. Është një vend i vogël, por që ka gjithçka në tokë dhe mbi tokë. Në qoftë se nuk vlidhen karburantet, hidrokarburet, nëse nuk vlidhen minerat, nëse nuk vlidhen pyjet, nëse nuk vlidhen pasuritë e detit, pasuritë e maleve, nëse aty investohet çdo gjë për të mirën e popullit, nëse dashnorët e vërtet të kombit kanë mundësi që ta administrojnë atë tokë të begat që është Shqipëria, me gjithë ndihmën e diasporës që ka një kapital sot në bankat evropiane dhe botërore prej mbi 60 miliardë euro që janë stok, që kanë të ushqime personale, jo të firmave shqiptare. Pasi të firma shqiptare janë shumë më tepër se aq, pra të sipërmarrjeve shqiptare. Por këto janë vetëm të kursimeve të tyre, ku gjithë secili prej tyre, një byrektore mund ta bëj me kënaqësi apo një guest house mund ta bëjë në Shqipëri apo mund të bëjë çdo tjetër, një investim sa do simbolik për njerëzit e vet që ka atje, për familjen e vet që ka atje, por ato nuk marrin guximin derisa shohin njerëz të pandershëm që akoma vazhdojnë në përkëmbin shqiptarin dhe nxisin atë që të ikin nga Shqipëria. Një gjë e tillë duhet të marrë fund, që ne të marrim edhe një herë atë kontrollin e vendit tonë, dhe kjo ndodh vetëm duke rikthyer edhe një herë historinë tonë të vërtetë, duke futur në librat shkollor. Shqiptarët duhet ta dinë, ta njohin historinë e vërtetë të kombit të tyre. Nuk kemi sot qëllimisht, patëm 100, sa kemi 120 vjet gati shtet pavarur, 114 vjet. Okej, në 114 vjet shtet, sot nuk kemi mundësinë të kemi as një bust të Aleksandrit të Madh.
asnjë bust të Piros, nuk kemi asnjë bust të figurave të shquara, po as të Osokukës po ta marrim ashtu, sepse Osokuka e dim ne aktin e madh që ka bërë ai. Ai u mbyll në kullë kur e pau që nuk mund të rezistonte më. Serbo-malazezët e rrethuan në kullën e tij në mes të liçenit të Shkodrës, në ishull që kishte kullën e tij, se ishte njëri dhe i pasur ai, por ai e sakrifikoi gjithë pasurinë, ashtu siç bënin patriotët e vërtet dikur, sakrifikonin pasurinë dhe jetën e tyre për atë dhe. Ndërsa sot ndodhet kundërta, sakrifikojnë atë dhe, sakrifikojnë gjithçka për pasurinë e tyre. Pra kjo duhet ndryshojë. Dhe Osokuka mbasi u mbush gjithë sipër kulla me ushtarë armiq, pasi do hynin nga Çatia, ai pa u gjithë nipat, gjithë familjarët e tij në sy dhe i kërkoi që të hidheshin në erë gjithë. Dhe ashtu bëri, dhe e quajnë Osokuk Baroti. Osokuk Baroti, pra Osokuka i ndezi Barotin dhe fuqitë e Barotit shpërthyen dhe diqën gjithë familjarët e tij, por ama morën në atë botë dhe gjithë ushtarët armiq që kishin hypur për të hedhur nga Çatia, për të hyrë brenda në kullën e tij. Nuk kemi një bust të tij. Pra kemi akte pa fund të akteve heroike të qytetarëve shqiptarë për të mbrojtur atë që e kanë dashur më shumë se jetën e vetë që është atë dheu jonë. Ndaj është përparësi e përsërisë një herë rifutja e historisë së vërtet. Do vi momenti, unë jam i bindur, kur abdetarët e vërtet do kenë mundësi të drejtojnë institucione dhe unë do jemi pari që do jap ndihmën time me dashuri, me kënaqësi, pas një lloj shpërblimi, vetëm në aspektin që të shkruhet historia jonë e vërtetë një herë. Ajo që është ëndra ime dhe çdo abdetari të vërtet. Ai është kontributi që unë mund të jap me dëshirë, me pasion dhe në mënyrë komplet pa pagesë, vetëm që populli jonë të ketë mundësi që fëmijët e tyre në libra shkollor kur të shkojnë të studiojnë në klaset e para deri në vitin e fundit të universitetit, të kenë të shërbitur atë që me të vërtet jemi, themelues të kontinentit tonë, mbajtës të gjuhës më të vjetër të kontinentit tonë. Profesor, për të ndalur akoma më tepër në 2-3 elemente që përbën interes për publikun, por edhe për ne, ka disa tendenca, ju e thatë për të fshehur historinë tonë. Kanë ardhur dhëna së fundmi që lidhe me heroin tonë kombëtar, sa i takon ADN-s së tyre nga historianë të ndryshëm shqiptar, duke dhënë versione nga më të ndryshmet. Disa thonë që ADN-ja është gjetur dhe prej pasardhës të familjes së Gjergj Kastriotit janë tashme në zonën e Dibrës. Mendoni që janë tendenca të sakta apo tendenca për të fshehur në një farë forme historinë tonë në formë dashakeqe ose nga mosdia? Unë heroit ton kombëtar dhe familjes tij kam dedikuar disa vite të jetës time në kërkimet dhe ullumtimet që kam bërë mbi të, qoftë në Vatikan, qoftë në Venecia, qoftë në Napoli dhe në Austri, gjithandej ku kam gjetur materiale të sakta arkivore që janë produkt pastaj edhe librit tim që është libri mbi heroin ton kombëtar Gjergj Gjon Kastrioti Skënderbeu. Mes tjerave unë kam ndjekur këmbë a këmbë, si thua, atë itinerarin që ka ndjekur bashortja e tij Donika Arianidi Kastrioti, e cila ka ardhur në Itali një vit e gjysmë mas vdekjes së heroit ton kombëtar dhe jo pak muaj si thojnë ato. Por aspektin pastaj e dim që sipas 6 burimeve që unë i kam cituar disa herë, që janë burime të bashkëkohësve të saj, të cilët të tregojnë për një ark të mbyllur që ajo mori me vete nga Kruja dhe e solli në Itali, në Napoli, mbas udhëtimit të saj që bëri të fundit drejt Italisë, nga ku nuk u kthye më në trojet tona. Të e jep pastaj dhe në testamentin e saj, Gjovana III ka lënë në testament që një ndër gjërat që do bëhen mas vdekjes së Gjovanës do ishte dhe riabdhësimi i ekstrave të Donikës, që kishte lënë me amanet në tokën e origjinës, së bashku me atë arkën e mbyllur dhe me ikonën që mbante ajo që kishte marrur nga katedralja e Krujës, dhe vetëm gjë që mori, vetëm pasuri që mori nga Shqipëria atëherë ishte ajo ikona që mori me vete në Itali nga katedralja e Krujës, cila do binte pak kohë më tej, do binte nën sundimin otoman dhe nën atë persekutimin që ne dim pastaj si do vinin gjërat. Në aspektin e DNA-s së heroit ton kombëtar që e kanë gjetur, unë jam pak skeptik në aspektin që DNA-ja e tij është e fshehur në ato 2
në ato dy varre që janë në Valencia, ku është njëri është ai i nipit të heroit ton kombëtar që është i Alfonsit, i cili u vra me moshë 15 vjeçare, të Alfons Kastriotit, dhe tjetra është pra varri i Donika Arianiti Kastriotit, që me shumë gjas aty brenda janë dhe eshtrat e heroit ton kombëtar, pasi dim që ato nuk gjenden në territor shqiptar, dim që nuk dihet sipas asaj që një historia deri sot se ku janë, por sipas hulumtimet mia, duhet të kenë përfunduar aty në manastirin e Shën Trinitas mbretëror të Shën Trinitas në Valencia të Spanjës. Për të bërë një gjë të tillë, për të bërë analizat krahasimuese të DNA-s, ne duhet në radhë parë që të kemi kampionët nga eshtrat që gjenden në varret e tyre në manastirin e Valencias. Ne kemi kërkuar disa herë që ta bëjmë gjë të tillë, por duhet një kërkesë zyrtare shtetërore. Ndaj shteti jon nuk ka lëvizur asnjëherë, qeveria jon nuk ka lëvizur asnjëherë në këtë drejtim. Po të kisha qenë unë në vendin e tyre, do kisha ikur natën për hënë që t'i kërkoj mbretërisë spanjolle që të japin mundësinë, po ashtu dhe Vatikanit të japin mundësinë që të çojmë shkencëtarët tanë aty që të marrin kampionët e DNA-s, qoftë tek njëri varr pra ai Alfons Kastriotit, qoftë ajo i Donikës që gjenden në manastirin e Shën Trinitas në Valencia. Kjo nuk ka ndodhur asnjëherë. Ndaj për të gjetur tash DNA-n e tij të hapur në Dibra apo diku tjetër, ato janë dëshira më tepër, por uroj që kushdo që e ka bërë, ta bëjnë për dëshirën e madhe që të ketë që heroi jon kombëtar, shumë ma kërkojnë nga është vendlinja e tij, e saktë, shumë ma kërkojnë prejardhjen e tij familjar të saktë, por unë di diçka që është e saktë dhe është 100% konkluzion i arsyeshëm dhe logjik dhe historik ai që ka mund. Ai është shqiptar, pra është puro shqiptar. Pastaj për gjëra tjera, lokalizimet e tjera janë që kërkojnë shumë herë që të ndajnë shqiptarët, prandaj kërkojnë që t'i atribuojnë vendlinje të ndryshme apo përkatësi të ndryshme brenda një fisi apo një fisi tjetër. Ne dim diçka tjetër me saksi, që stërgjyshi i tij ishte Konstantin Kastrioti Mazreku. Ato kishin dhe një emër të dytë, që ishte Mazreku, pra Konstantin Kastrioti Mazreku, i cili ishte në krye të qëndresës së shqiptarëve të arbrorëve në vitin 1389 në luftën e famshme të fushë Kosovës, atë të cilën serbët e kanë kthyer si kanë dashur vetë për të krijuar, për të marrë identitet gjithsesi në një betejë të humbur. Pra një betejë të humbur, por ne nuk marrim identitet në atë betejë të humbur, por identiteti jon tregon ka një tjetër zanafill që tregon atë bashkimin për herë të parë të gjithë arbrorëve kundër një armiku të përbashkët që ishte armiku otoman në vitin 1389. Dhe dy kryesorët e qendresës, qendrëstarët e fushatës, pra të betejës së fushës Kosovës 1389 ishin dy, që ishte Konstantin Kastrioti Mazreku, stërgjyshi i heroit ton kombëtar, pra gjyshi i babait të tij, të heroit ton kombëtar, dhe ishte Muzaka, Teodor Muzaka. Pra këto dy ishin kryesorë, pastaj ishin Balshet, ishin shumë të tjerë. Pra ky ishte një qendresë puro arbrore për të qëndruar përballë pushtimit otoman. E dim që ajo betejë u humb, por mbetet për ne simbol i bashkimit arbror në atë periudhë. Dhe dim që në atë betejë vdiq në moshën 80 vjeçare, që ishte në kry të ushtrisë së tij, në moshën 80 vjeçare, Konstantin Kastrioti Mazreku, stërgjyshi i heroit ton kombëtar, Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Pra në qoftë se është vullneti i mirë për të bërë analizën krahasimuese, ne kemi këtu trashëgimtarët që unë kam marrë disponibilitetin e tyre, është këtu Loris Kastriota Skanderbeg, i cili është në dispozicion dhe ai për të bërë një analizë krahasimuese të DNA-s të mbetjeve mortore që kemi në Valencia me ato të tija për të parë nëse ka apo jo mundësi dhe gjatë që t'jenë aty dhe ato të eshtrave të heroit ton kombëtar. Por e përsëris edhe një herë, dëshira për të nxjerrë nga Dibra, nga një krain tjetër apo një tjetër, është dëshirë që unë e përqafoj së shumti pasi bëhet, kam përshtypjen vetëm nga dëshira për ta pasur gjithsekush heroin ton kombëtar të vetëm. Dhe e kujtoj një herë që ai është figura qendrore pasi ai themeloi shtetin e parë modern shqiptar, pasi ishte edhe shteti i Arbërit përpara 1444-shit, pra lidhjes së Lezhës, ishte dhe ai i Arbërit një shekull më parë gati, por ajo që funksionoi si
shtet në gjitha sferat, pra kishte një politikë të jashtme, të jashtëzakonshme me një ministër të jashtëm që ishte Pal Angeli, i cili mbante marrëdhënie diplomatike me mbretërinë e Napolit, të Milanës, me sforcët e Milanës, me aragonezët e Napolit, me papët, me Republikën e Venecias, të Gjenovës e me gjithë tjerë deri me mbretin e Anglisë dhe me Karlin e V të Francës. Pra ai kishte marrëdhënie diplomatike me të gjithë ato që ishin në atë kohë Evropa perëndimore dhe mbante gjithmonë raportime që i adresonte gjithmonë princit të shtetit shqiptar që ishte Gjergj Kastrioti. Kishte një ekonomi të lavdueshme, pasi ai kishte mundësi që të mbante në këmbë një ushtri dhe ta furnizonte në mënyrë të vazhdueshme, një ushtri rreth 25.000 ushtarë. Ai kishte një tregti në atë kohë që bënte përmes porteve shqiptare, i dërgonte në Brindisi dhe në Bari anijet që shkëmbenin mallra në atë kohë me qytet-shtetet në Itali apo me mbretëritë e veçanta të Italisë apo republikat që ishin në Itali, në gadishurin italik, pas Italia nuk ishte krijuar akoma, dhe tregtonte për lëhurnat, kripën, ato pëlhurat e të zgjaut, tregtonte armët, pasi kishte parktar armësh, kishte pajime të ushtarake, mbati dhe kuajve, pra gjitha këto janë të censuara në bibliotekat vatikane, të cilët tregojnë një ekonomi të lëvizshme, të zhvilluar pra mes dy spondave të Adriatikut. Plus, ai kishte pra edhe një mbështetje popullore plebiscitare, ku e dim që mbështetja popullore ndaj tij ishte jashtëzakonshme, pra çfarë duhem ne tjetër që të kemi një shtet vërtet funksional, siç ishte ai shteti modern i Gjergj Kastriotit Skënderbeut, në një kohë kur e përsëris nuk kishin shtet as serbët, as grekët, jo ajo, por gjithë vendet fshi dhe më larg se ne ishin të coptuara, të grimësuara mes tyre në luftat të përhershme mes qyteteve njëri me tjetrin, dhe ne ishim, si thua, ajo zona më zhvilluar që kishte në atë kohë Ballkani, pasi kujtojmë që përpara anidhjes së Lezhës, Shqipëria kishte ato feudalet e vet që nga më të shuar që ishin nga Dugagjinët, ishin Ballshet, ishin Topijet, ishin Arianitët, ishin Buat, ishin Zebenistët, ishin gjithë ato figura të shquara që drejtonin, pra ato feudal të suksesshëm që drejtonin pjesën më të madhe të themit të asaj që ishte Shqipëria atëhershme, që ishte shumë më madhe nga kjo sotmja dhe shumë më gjerë se ai territor sot etnik që ka mbetur në i banuar akoma me shqiptar. Por e përsëris, nëse se ka vullnet për të bërë dënan dhe për gjetur saktësisht nëse kemi të bëjmë atje me mbetjet e herojtë tonë kombëtar, mjafton që të lëviz dikush nga ministria jonë të kulturës, të hyjë në bisedime me shtetin, është një proces me shtetin spanjoll dhe me shtetin e Vatikanit, pasi edhe ato kanë zyrë në kapitull, sepse aty është pronë e Vatikanit, ku kanë biseduar me to në këtë santuarin që është aty pranë, në këtë tek shëntërintaja në Valencia, dhe një gjë tillë enigma do zgjidhet në mënyrë të padiskutueshme. Dhe një gjë që mund ta bëjmë dhe s'kan dashur kurrë qeveritarët tanë ta marrin parasysh, fola parë për statujat që nuk gjem të herojve tanë, të figurave tanë, tona më të shuara, nuk gjem figurat, nuk gjem fund të fundit Gjergj Kastriotin duhet ta kemi në qendër të çdo qyteti të madh që ka Shqipëria. Ka ca buste të tij, por të ndara me gjitha në lokalitetet e vogla. Ato duhen të jenë si në qendër të Tiranës, në qendër të Shkodrës, në qendër të Durrësit, në qendër të Vlorës, në qendër të Korçës, të Beratit, kudo të Dibrës, kudo që ka qytete të mëdha shqiptare, të ketë një bust të herojt tonë kombëtar, Gjergj Kastrioti, pasi është figura simbol e unionit shqiptarëve, e bashkimit, vllazërimit të shqiptarëve. Dhe atë që të them për familjen e tyre, është e domosdoshme që të kthehen në dhe eshtrat e Donikës të paktën dhe me shumë mundësi aty mund gjejmë dhe ato të herojt tonë kombëtar dhe ato të Alfons Kastriotit, që të bëjmë riadhësimin e mbetjeve të këtyre figurave të shquara që kemi, që shqiptarët të marrin edhe me shumë identitet. Duke marrë me shumë identitet do marrin më tepër dinjitet dhe mund të jenë pika që mund të shihen nga gjithë, mund të vizitohen nga gjithë. Dhe kam thënë dhe herë tjera, nëse do kemi frikën se mund të nol diçka me ato varreza, atëherë leti varrosim në oborrin e presidencës, ku janë të ruajtura ditë për ditë, natë për natë, me rojet të armatosura, pasi rrin kot aty me Sadiun, sepse
askush nuk banon sepse nuk shihet askush rrotull, por rrin që rrin. Me që rrin, atëherë të paktën të kemi mundësinë që të krijojmë një varr monumental në atë zonë, apo brenda Bankës së Shqipërisë, vende që janë jashtëzakonisht të ruajtura, apo në oborrin e Gardës së Republikës, që janë vende të ruajtura, për të vazhduar pastaj me kthimin e eshtrave dhe të mbretit Gent që gjenden në gubju të Italisë, dhe të figurat të tjera të jashtëzakonshme që ne kemi. Pse jo? Dhe të Fanolit e të tjera figurave të abdetare. Ndaj do ishte ullës, por kjo me sa shumë me qeveritarë që kanë zgjatur deri më sot në këto 100 ca vite shtet, nuk kanë ndodhur. Por uroj që abdetarët, siç thash më parë, që do kenë mundësi një ditë të përfshihen në strukturat shtetërore, të ngrejnë zërin dhe të bëjnë të mundur rikthimin e identitetit të fortë shqiptar, pasi kjo do të ndikojë në rikthimin e shqiptarëve në vendin e origjinës, pasi një gjë e tillë do jetë një thirrje e fortë për to dhe do kthehen në vendin e origjinës për të ripopulluar tokën tonë, pasi është amaneti i parëve, të braktisur tokën tonë, ne braktisim çdo gjë që është e jona, braktisim varret e të parëve dhe të kujtojmë që mbesim si humburin mes të shkërtirës, kudo që jemi, sa do mirë të jemi ekonomikisht, po nuk patëm lidhjen me tokën e origjinës, ne mesin njerëz të dëshpëruar. Dhe kjo situatë që është sot, që shumë herë stimulohet ikja e shqiptarëve, duhet të marrë fund, pasi shqiptarët kanë hyrë fatkeqësisht nga gjithë kjo situatë që është krijuar në një stres të madh. Ato rrezikojnë të binë në depresion, pasi është i qëllimshëm për të nxitur pastaj që të largohen në një kërkim të një jete më të mirë. Por jam i bindur që shumë shpejt Shqipëria do bëhet përsëri e banueshme për shqiptarët, do kthehen edhe një herë abdetar, do kthehen edhe një herë patriotët, do kthehen edhe një herë shqiptarët tanë në vendin më të bukur që na ka dhënë Zoti dhe në emrin më të bukur që na ka dhënë Perëndia, që është emri shqiptar. Profesor, dhe një pyetje të fundit, ka bërë shumë bujë një film i Christopher Nolan, Odise, ne kemi folur këtu, madje kemi qenë bashkë në podcast që ju thatë që ka shumë të dhëna që Troja mund të jetë realizuar në Ilirinë, në Shqipërinë e dikurshme. Gjithë rrugtimi që bëri Odiseja, a ka lidhje me Shqipërinë? Atëherë, Nolan është një njeri shumë i zgjuar, është një njohës jashtëzakonisht i mirë i historisë. Ai ka lënë shumë gjëra brenda këtij filmi që janë parë jo nga të gjithë, por ka dhënë sa mesazhe që janë shumë interesante, pasi kanë parë të gjithë, por jo të gjithë e kanë kapur që ka disa momente që grekët mi gjitha kërkojnë që t'i fshehin dhe kërkojnë që t'i eliminojnë edhe nga debati publik. Dhe një ndër ato është në film kemi vetëm një moment që flitet greqisht dhe flitet greqisht ja e sotme. Jo pra helenishte, po greqisht e sotme, pasi ai është ta përsëris prapë është një burr inteligjent, por dhe një njeri që njeh mirë historinë. Dhe ai din shumë mirë që as Odiseja, as personazhet e Iliadës nuk kanë fare të bëjnë me grekët, jo, por as me Helenën. Pasi të kujtojmë shumë mirë që këtu bëhet fjalë për një luftë që supozohet të ketë ndodhur apo një aventurë e Odisejës që ka ndodhur sipas gjasave në shekullin 13-12 para Krishtit. Pra Homeri për ato data na flet për kohën e fundit të periudhës së bronzit. Pra nëse ne kemi historinë që tregohet dhe nga Nolan dhe nga Homeri për një histori apo një tregim të shekullit të 13-12 para Krishtit, ne dim nga historia që të parët Helen në Gatishëllin Ilirik kanë ardhur në shekullin e 8-7 para Krishtit. Pra domethënë në një distancë, në një harkor rreth 4-5 shekuj mas herojve homerik, pra që bën përjashtimin e direkt e menjëhershëm të lidhjes mes helenëve as më tepër të grekëve të sotëm me personazhet homerik. Pra ka një ndek prej 4-5 shekujve. Ato ishin herojt pellazgjik. Dhe ne jemi trashëgimtar, tashmë është e vërtetuar katërcitërisht, vetëm kush nuk do ta pranoj se kemi fakte të pakundërshtueshme që ne jemi të vetmit pasardhës direkt të pellazëve, pasi janë ilirët, maqedonët dhe pirotët, trashëgimtar të vetëm të tyre, dhe ne si pasardhës të maqedonëve, të lashtë të pirotëve dhe të ilirëve, dardanëve sigurisht, pra ne jemi pasardhësit të tyre dhe flasim gjuhën që flisnin herojt homerik. Pasi e dim që dhe emrat e gjithë miteve janë të kuptueshme me shqipen dhe jo
anasjelltës me atë greke të sotme apo me heleniste. Ndaj Nolan, duke ditur një gjë të tillë, ai na jep një lajm shumë interesant kur në një ishull kthehen ushtarët e Odises dhe shohin një fshatar i cili ju përgjigjet në gjuhë greke të sotme. Pra imagjinojmë. Dhe ato ushtarët e shohin, e dëgjojnë dhe kthehen nga Odiseja dhe i thonë që nuk e kuptuan. Pra ky është një lajm që duhet të bëjnë, do të jetë kryetitull në gazetat tona, por shumë e censurojnë sepse ajo është porosia nga shteti fshi i jugut që duhet fshehur gjë të tillë, sepse është një lajm motiv, është një detaj historik që të bën të reflektosh dhe Nolan këtë e tregon më së miri. Pastaj kemi dhe futjen elementeve të tjerë të qëllimshëm nga ana tij për të treguar një vjushmëri e përsërisë pra pellazhike. Fut atë fyllin që është instrumenti karakteristik Pelasgo Iliro shqiptar, fut izopolifonin e jugut të Shqipërisë që është puro e Pirote, Pelasgo e Pirote, pra fut ca element që janë shumë të rëndësishëm. Nuk ka rëndësi se është bërë regjistrimi në ishujt grek apo diku tjetër. Rëndësi ka ato detaje që ne duhet t'i mbledhim dhe të bëjmë një oqean me to. Pasi janë lajme që duhet ta përsërisë të mbushin gazetat në rreshtat e parë. Por fatkeqësisht urdhëri është nga fshi Tani Ugor që gjë të tillë të futet në rër dhe kështu bëjmë të gjithë pastaj. Po këto janë detaje shumë të rëndësishme. Dhe rastin e parë kur e kanë bërë italianët, kujtojmë që në vitet 60 Rai e bëri një kolosal për kohën që ishte ajo e kohës së Bekim-Femiu dhe dy artistat kryesorë jo rastisht dhe regjizor italian i mori që ishin me origjinë shqiptare, qoftë Bekim-Femiu që ishte një shqiptar i Kosovës, qoftë Penelopa që ishte një tjetër shqiptare e Greqisë, një Arvanita, se një shqiptare e Greqisë, që i vuri për të bërë rolin kryesor qëllimisht për të lënë për të kuptuar që ajo është origjina, ajo është tendenca. Pasi të rikthehemi edhe një herë në çështja e grekëve, ne e dimë që deri në vitin 1821 më vonë, pastaj para asaj date nuk kishte asnjëherë gjëkundi nuk e gjejmë që të flitet për një sipërfaqe, një territor që është shtuar në Greqi apo për një popull grek. Ajo u bë pastaj me bazën e autoktonëve që janë të vetmit autokton që janë sot në Greqi janë shqiptarët, që janë arvanitasit, që flasin gjuhën tonë antike dhe janë pastaj të ardhur romejt, që ishin ato që flisnin një farë dialekti të asaj që sot e kanë kthyer në greqishten e sotme, dhe erdhën pastaj armen, erdhën nga gjitha Azia Vogël, nga gjitha vendet tjera kaukazike e tjerë, dhe u kriju ai shtet që krijohet sot që është shteti grek. Por këto e din, historianët e din, Nolan është konsultuar pastaj me një përkthyese të Homerit që ka përkthyer nga origjinali, jo nga vepra të ribëra, pra, nuk ka qenë një kolazh, por ka qenë nga origjinali i Homerit, dhe ka dalë konkluzion që heroi i tij nuk është kurse si grek, por nuk është as helen, ai është pellazhik. Dhe ka futur këto tre elemente përsëris prapë. Quhen greke që nuk u kuptonte pra nga ushtarët e Odises, që është shumë e rëndësishme, ka futur instrumenti kryesor e Pirot shqiptar që është fylli dhe izopolifonin shqiptaro e Pirote që është një demonstrim tjetër i asaj që është përkatësia pellazhike e qoftë Odises, qoftë herojve tjerë tek Iliada, dhe përfundoi duke thënë me titullin e librit vetë të Iliadës, kujtojmë që Homeri nuk e ka bërë rastisht atë titull, pasi e dim që në kohën pak para luftës së Trojës, pra në shekullin 13, gjithë gadishullin ilirik të asaj kohe, gjithë ajo hapësirë që sot quhet Ballkan, drejtohej, udhëheqej dhe komandohej nga një mbret super i fuqishëm i lirë që ishte mbreti Ylli. Dhe mbas vdekjes së tij, rreth 20 vite më vonë, u bë kjo përplasje e madhe në luftën e Trojës, që nga cila pastaj lindën tre mbretëri që u ndan njëra nga tjetra, thjesht për çështje interesi dhe çështje komandimi, që ishin mbretëria Maqedone, Epirote dhe Ilire Dardane. Pra që të trija këto ishin thellësisht pellazge, flisin të njëjtën gjuhë dhe ishin pjesë komponent të njëjtit popull pellazhik që jemi ne sot trashëgimtarët e vetëm që kemi mbetur së bashku me pjesën e Iliridës, pjesën e shqiptarëve të Kosovës, të gjithë trojëve që janë pastaj në Kosovën lindore,
që janë në Bujanos, Medvegje, Preshevë, në zonën e Pazarit të Ri, në zonën e Ulqinit, Tivarit dhe Gucisë, gjithet që janë në pjesën e Malit të Zi të Jugut, në pjesën Qamarisë dhe Arvanitët dhe Arbreshit. Gjithë to janë pasardhësit e pa diskutueshëm të pellazëve. Ndaj kjo ishte në lidhje me sa i përket veprës së Nolan dhe përfundoi siç thash me titullin e librit më të famshëm pra bashkë me Odisejn, Iliadin. Dhe atë kohë kur ylli komandonte gjithë pra Ballkanin e sotëm, kur u ndan tre mbretërit, ai ja vuri dhe emrin e kësaj ngjarje të madhe që ndodhi, pra kësaj përplasje titanësh në Trojë, që me gjasa unë kam arritur konkluzion që nuk është ajo e Isarnikut në Trushi, por është ajo e diku mes Shkodrës dhe Lezhës, pra zona e Shqipërisë së Veriut. Por duhet të vazhdohet betejë pastaj me ulëmtime për të pasur një qartësi të plotë. Por vetë emri Iliadës ishte ajo që do të tregonte Homeri, që na tregonte në brezat e mëtejshëm, që ishte thjesht ndarje një mbretërie ilire. Ili a dat. Në gegnisht, në Shqipen e Veriut do të thotë ili, ishte ylli, pra mbreti ylli, a dat. A dat, është ndarë. Pra ili a dat. Illi është ndarë. Pra mbretëria ti u ndas, sepse nuk la një trashëgimtar të vetëm, ato hynë pra në përplasje titanësh për të kontrolluar njëherë Gadishut dhe Ilirik. Nuk i arritën që të mbilleshin gjithë bashkë në një komandë në një personi, do ndanë tre mbretëri. Profesor, shumë faleminderit për çdo detaj të përcjell për ne, shumë faleminderit për pathosin e treguar dhe kaq emocion që ju tregoni sa herë flisni për historinë shqipe dhe këto detaje të domethënëse që na hapin dritë jo vetëm ne për gjithë publikut. Është kënaqësi e veçantë, Mario. Jemi një popull i shtypur, i marrur në përkëmbë, i futur thellë në depresion sot, por do rilindim dhe do zëjmë vendin ku që e meritojmë. Shumë faleminderit profesor, edhe një herë. Faleminderit juve. Woo!